Varfërinë kisha shokun më të ngushtë deri në universitet. Nuk më ndahej. Ngjitur e ngjitur përditë. Doja këpucë të reja, më jepte ca të vjetra që fusnin ujë dhe në kohë me diell. Ëndërroja xhaketë, më sillte tuta. Gëzohesha se ishin me zinxhir si fillim. Pastaj, qepte nëna dy ilishe dhe i vinte dy kopsa të zeza. Kur niste dimri, prisja palto, por brënda tutave vishja bluza të vjetra e vrapoja. Asa vrapoja që të ngrohesha, të më delte një bulës djerëse nga zjarri i madh i zemrës që trokullinte. Mëngjeseve dëshiroja një vezë të mbytur në vaj, ikja në shkollë me bukën mbushur me sheqer e ca pika ujë të çezmës sipër. Via pluturin në dreke thuajse nuk mungonte një supë rizi me domate që lundronin sipër. Darkave buka lyhej me marmallatën e shkrirë në ujë. Librat i doja, i ruaja dhe nga era. I fusja në gjoks mos i kapte shiu, dhe kur dielli qeshte, rini në një çantë bezh, qepur prej një cope prerë nga çarçafët e olluar të shtëpisë. Çantë pelecke, më qeshnin shokët. Gjumin e kujtoi me një gotë ujë në komodin, flinim tre fëmijë dhe gjyshja në një krevat. E përqafoheshim aq fort sa ftohtësia na ikte dhe flinte te gota e ujit. Varfëria nuk të flet, varfëria të godet, është si gjarpri, të pickon kur je zbathur. E shija që ky gjarpër ja prishte humorin babait, ja hiqte gazin nënës, trishtonte gjyshen, por nga që nuk e fshinim, jetoni me të si një pjesëtar familje. E dinim që nuk do të kishim uri, etje, ftoht, neps, zgjendra, e dinim dhe nuk e haronim. Futnim këmbët në qese kur binte shi, hanim nga dal, nga dal, nga që besonim se do ngopeshim më shumë. E kryesorja mësonim shumë. Çdo lëndë, çdo detyr, çdo ushtrim thuajse e fusnim me forcë në tru, se një notë e mirë sillte kaq are në shtëpi, sillte kaq dritë dhe besonim që varfëria i kishte frik librat, si errësira që i trembet diellit. Shumë vonë varfëria, shoku im, u largua prej meje. Ikja solli gëzim, por edhe trishtim, se ikën kur ikën dhe babai e nëna. Nuk jetuam një ditë pa varfëri, spatëm faj, por spatëm dhe fat, shuqyr që nuk u ndaluan edhe nga ëndrat, se në ëndra nëna ishte pa frena. Babai më i matur, por ne psqar për pak kozdeleje. A kur do ta kem një tas ta pres me thik, thoshte për herë, edhe kaq pak nuk e provuan, se mos vetëm ata, gjithë brezi i tij, krejt gjenerata e varfërisë, i pickoi keq ai gjarpër, u elmoi të rjetën.